E, vajta në banjo, them. Po plazhe? Jo, thjesht vajta në banjo. E që bërë rritë të mua vesh banjo dhe dhjetë. Jo, mara për lajmërova që vajta në banjo. Po se ka që vajtë? E? E shaka më bebe. E ka? Pse ti në babi Që nuk ti vete? informosh babain që po vete në banjo. Pse ti s'vete në banjo? Ne kemi vendosur të informojmë për diçka, tani pam shalqi. E, pa shumë, ju vetëm një. A ma thoshi për shalqin do gacmoshe? Jo. Pse vajta në banjo? Se dini që ju baba ju është budalla, ashtu? Jo. Pa te? S'ta më gjende. Ju ka dje, jo. Jo. Ha. E ka fajin puna, që rënë një shtëpi ju që s'punon. A veshëve? Keni faj, po t'ja pres kotherën të tëra dhe te shtëpia ime do vini një në 6 muaj. Okej, vetëm kur do porosisë sufllaq. Uj. Pse kur t'informoj për kalamajt nuk kështu ja? Kalamajt, para kalamajt është nga ju. Oh. E, çfarë dini? O babi, po të pyesin diçka. E, Para mamas nuk na ven ne. Para kalamajve nuk na ven ne. Ne ku na ve? Para tjerëve. Ha? Jeni të tretë ju. Eu. A, në çfarë po bën? Mirë, si duke si vlla, mirë je. Mirë. E di për çfarë mora unë? Them që vajta në banjo. He, çfarë të bëj në banjo? Hiç. Vajta në banjo. Po të bëj një po je ti më në he? Jo, mbarova, thjesht vajta në banjo. Ha, mbarove me ti se po gjejta në trup së bandaja. Edhe çupa vajti në banjo. E, vajtu të dy ju, e, po mirë. Po. Kështu, për ta mora. E, për këtë more, e, po mirë. E, Them që vajta në banjo. Ta moroja që vajta në banjo. E, po mirë si që ku më lajmëroj që me të banjo, jam e kënaqur. E, shumë mirë. Ti vajta në banjo? Edhe unë në banjo isha me telefonin. Po gjyshi vajti në banjo? Edhe ai mbaroi punën dhe iku. Shumë mirë. Todha po trashi? E, Thoda po trash, e aty nuk e shikon nëse jeri muj.